Fatos Nano kishte një informacion të jashtëzakonshëm edhe në burg. Se si, se qysh, se tek, kontaktet e tija ishin të tilla sa ai realisht e ka drejtuar Partinë Socialiste nga burgu. E ka drejtuar me letra, e ka drejtuar me orientime, edhe ai ka bërë disa tërmete duke qenë brenda në burg dhe ju e keni parasysh atë të famshmen atëherë që dërgoi një letër dhe që tronditi nënkryetarët e partisë, posaçërisht Ilir Metën, duke konsideruar bile atë udhëheqje edhe kënete të tjera. Çfarë thoshte për Ilir Metën? Jo, Ilir Metën faktikisht ai qysh atëherë, domethënë flas të paktën për vitin 1995, ai kishte, domethënë, kuptuar një gjë. Dhe këtë gjë, domethënë, e thoshte si me rezervë, por jo si me rezervë, po më shumë nuk donte të vetë zbulohej që e dinte që Pandeli Majko dhe Ilir Meta erdhën si prurje të Sali Berishës. Pandeli Majko dhe Ilir Meta? Po, në vitin 92. Edhe Pandeli Majko? Edhe Pandeliu. Por erdhën të dy, domethënë erdhën njerësh ata, edhe Saliu i pruri, faktikisht. Saliu i pruri si dorën e tyre brenda Partisë Socialiste, për të patur një rol kontrolli brenda Partisë Socialiste, për të patur një lloj informacioni e tjera, por gjatë rrugës pastaj Pandeli Majkua tregoi një lloj karakteri dhe kur e pa se çfarë vlerësimi ju bë nga Fatos Nano apo edhe nga ekipi që ai kishte brenda Partisë Socialiste, edhe kur pa ça niveli ishte aty, edhe ça përfaqësonin ata njerëz, ai gradualisht, domethënë, mori drejtimin e duhur, edhe nuk i duhet përmendur kjo gjë që ka qenë e fillesave të vitit 1992. Kurse Ilir Meta faktikisht erdhi si dora e Sali Berishës, këtë gjë e dinte shumë mirë Fatos Nano, e dinte që ishte kolone 5 brenda Partisë Socialiste dhe ai e ka goditur në mënyrë të vazhdueshme Ilir Metën, ka qenë sy vigjilent ndaj Ilir Metës. Dikush do thotë, po si u bë kryeministër e tjera, se Nanua e bëri? Nanua ishte mjeshtër faktikisht edhe i kompromiseve, edhe i balancës së forcave, edhe i asaj që ça përfaqësonin faktikisht këta të rinjët, edhe ai për hir të asaja që ta modernizonte Partinë Socialiste dhe që të mos kishte ajo ngarkesën e Partisë Punës mi kurrizin e vetë, domethënë ai ka bërë dhe gjëra që vetë antarësia ose vetë udhëheqja e partisë tija nuk ja pëlqente, por ai realisht ka lëshuar gjithmonë pushtet për të bërë shtet. Për Sali Berishën ju ka rënë një biseda në burg? Vazhdimisht, për atë flisim gjithë, domethënë gjysmë e kohës me atë merreshim. Çfarë thoshte Nanua për Berishën? Në fakt, Fatos Nanua fillimisht e vlerësonte si intelektual. E ka vlerësuar si intelektual në aspektin që e shikonte me atë syrin e atij mjekut të zemrës, i cili arriti që të futësh deri në udhëheqjen e lartë të Partisë Punës, edhe deri në mjek i jashtëm te Hysni Kapo, se nuk u bë asnjëherë dot mjek, siç thonë këta, mjek i familjes, i jashtëm ka qenë, po jo i brendshëm. Tjetër punë që ai ishte vemi e keqe që ngjitej edhe nuk shqitej kollaj, se për çfarë qëllimi vajti tek Hysni Kapo edhe u bë mjek i tija, e tregoi pastaja Franca, kur Hysni Kapo vajti i shëndetshëm në Francë dhe erdhi i vdekur prej andeja, por këto është një histori tjetër dhe për këtë histori, domethënë, kam shkruar në disa numra në gazetën Dita dhe kam një libër të gatshëm për ta botuar, domethënë, edhe çfarë roli ka Sali Berisha në eliminimin e Hysni Kapos, por, domethënë, e vlerësonte si intelektual, se e shikonte me këtë syrin e mjekut të atërshëm. Po pastaj gradualisht, kur një figurë që më shumë lidhej ai me të majtën shqiptare, edhe që edhe ai ishte një ndër viktimat e Sali Berishës, se u burgos Ylli Polovina, bëri një libër Nano dhe Berisha, dhe në atë libër Fatos Nano, mbasi e lexoi me vëmendje, pa që libri ishte me një objektivitet, domethënë, të jashtëzakonshëm, Edhe në një bisedë pastaj që patëm aty duke i bërë analizë atij libri, Ylli Polovina tani na dëgjon edhe ka parasysh atë kohë, më thotë mua dëgjo thotë, pavarësisht që unë jam në burg thotë, po nga përmbajtja e librit dhe nga objektiviteti e tjera që ka shkruar ky, ky thotë më nxjerr shumë lart mua nga Saliu. I thashë unë, nëse ti do ta krahasosh veten me Saliun, i thashë ty të ka marrë mortja edhe ky vend nuk do bëjë hajër kurrë. Në ç'aspekt i thashë? Në aspektin që një qytetar siç je ti, nga një familje intelektuale siç je ti, nga një shkollë ekonomi politike siç ke bërë faktikisht ti, dhe nga ai rreth familjar e shoqëror me të cilën ti ke bërë gjatë gjithë jetës tënde, ta krahasosh veten me Saliun e Viçi Dolit, kjo i thashë mua më duket, domethënë afërmendësh, aq më shumë i thashë që të tërë e kanë kuptuar dhe e vlerësojnë që është një misionar i Serbisë, ti i thashë unë i qëndron asaj të vjetrës që ka qenë intelektual shumë i mirë e tjera me radhë, mjek i mirë e të gjitha dhe i ngatërron politikën me këtë. Kemi bërë debate faktikisht në këtë fushë, por flisnim, domethënë, vazhdimisht edhe gjithmonë. Ë flisnim gjithmonë, situatat po vinin që ë zgjedhjet e majit i vrau Saliu dhe me vrasjen e zgjedhjeve të majit që e gjakosi, domethënë, majin e vitit 1996, e përjetoi me shumë dhimbje Fatos Nano, se ishte bërë gati që do dilte nga burgu, se të gjitha sondazhet e nxirrin fitues, dhe fitues shumë, domethënë Partinë Socialiste e nxirrin rreth 60 e ca përqind për majin e vitit 1996, por që Berisha e nxori 135% favor të tija se mbasi i zbrazi kutitë dhe i mbushi me ato të gatshmet e veta që kish bërë me Agim Shehun në Ministrinë e Brendshme e drejtor policie edhe Bashkim Gazideden që i vuri në shërbim gjithë SHIK-un për t'i grabitur ato vjedhje, ai ka qenë një zhgënjim nga më të mëdhenjtë e tija edhe me thënë drejtën në atë periudhë pati një lloj një lloj rënie, një lloj një lloj dhimbje që e ndjeu edhe filloi edhe më pak të shkruante, domethënë gjatë asaj kohe. Por kur dualën pastaj këto firmat piramidale dhe filluan shkëndijat, atëherë ai jo vetëm është gjallëruar, por e dinte pastaj edhe ça do vinte pas tyre, edhe tëra parashikimet e tij kanë qenë gjeniale. Edhe një pyetje të fundit, kur u liruat, ishit aty, si ka ndodhur, si u prit në burg, lirimi i Fatos Nanos? Është një histori shumë e bukur për lirimin e tij, sepse kishin filluar trazirat, e kuptoni, tek burgu i Bençës, ne shikonim kur dilim aty në dritare, sepse nuk na lejonin atëherë edhe për ajrim nuk na lejonin, megjithëse bëmë ca protesta shumë të fuqishme, atëherë e tronditëm burgun, sa u detyruan dhe forcat speciale të vinin nga Tirana të vinin atje, edhe në krye të këtyre organizimeve faktikisht edhe me miratimin e Fatosit, se Fatosi jepte orientimet e këto të tjerat, por ekzekutori i tyre isha unë edhe në raport me këta të burgosurit, sidomos me këta të burgosurit e përjetshëm, që ishin tepër, tepër zë i fuqishëm aty. Kemi bërë shumë protesta gjatë asaj kohe, edhe protesta të nivelit sa, domethënë, gjithë forcat speciale disa herë kanë ardhur tek burgu i Bençës, aq të aq të egra ishin ato protestat tona edhe demonstrimet tona në atë burg. Dhe në një situatë pra të tillë, ne shikonim që avion luftarak vërtiteshin në Bençë, kur kemi dalë pastaj nga burgu, kemi marrë vesh që ishte dhënë dhe urdhër për ta bombarduar faktikisht ata burgun e Bençës, por falë qëndrimeve tepër të përgjegjshme të atyre pilotëve që kishin bërë shkollë tamam piloti ata dhe jo shkollë xhungle edhe shkollë shpelle të Sali Berishës dhe që nuk i zbatuan urdhrat dhe në një situatë të tillë pra ishte planifikuar që Tepelena edhe fshatrat përreth, po edhe një pjesë e Vlorës, do vërshonin për ta thyer burgun e Tepelenës dhe kishin marrë lajmin që do thyet burgu. Dhe një natë përpara, Unë isha në qeli me Fatos Nanon.